Raporti i Eglës me Romeon dhe Hedin është prishur përgjithmonë. Çfarë thot aktoria? Fituese e Big Brother VIP Albania 3, Egla Ceno, ka vendosur të përgjigjet të gjitha pyetjeve të ndjekësve të saj në Instagram. Aktore nuk i shpëtoi pyetjes $1 milion shë lidhje me raportin me Romeon dhe Hedin. Këtë zgjidhje mes Hedit dhe Romeos e pyet ndjekësi. Por si është përgjigjur ajo? Lisin. Pas përfundimit të këtij edicioni, duket se ndarja e Eglës me çiftin nuk ka qenë dash shpejtësore, sa duket si ka rrëmbyer të gjitha rrugët që i çojnë tek ata. Pra, asgjë më nuk i lidh më së bashku.